Kjo nuk ka të bëj vetëm me shifrat. Ajo shkon për te tyre tek diçka edhe më parësore, për kushtimi. Kjo nuk ka se si të kofizohet vetëm tek çmimet. Më tepër se çdo gjë tjetër, kjo kanë bazë mirëbesimin e krijuar. Kjo nuk ka lidhje vetëm me fuqinë e kompanisë sonë, por ka lidhje me ata që janë më të rëndësishëm për ne, njerëzit. Në thelb të saj nuk qëndron vetëm rritja e zhvillimit, por ajo që është edhe më thelbësore, për kujdesja në çdo aspekt. Kjo është shumë më tepër se sa thjesht jesh numri 1. Dhe të gjitha këto janë të lidhura ngushtësisht me të gjithë ne, së bashku. Ja si e sjellim në jetë dhe e bëjmë të ketë sukses gjithçka që vlen.